Ndërkohë, Serbia ka lëshuar shpesh sinjale, si që theksuat edhe ju, që dëshiron të rimarë Kosovë në një skenar, ndoshta deri diku edhe të çmendur. A mendoni që Vučić mund të vetë sakrifikohet që të krijojë një pretekst që mund të arrestohet në Kosovë për të nisur kështu ndoshta edhe një përplasje të mundshme ushtarake? Jo, nuk e besoj që është aqë në mendje i kufizum Vučić që në këtë mënyrë të filloj diçka të tillë, përshka këse aje ditë se në qëfar do forme që të filloj një krizë në Kosovë, unë si maj malë do tjetë vetë Serbia, përshka këse këtu është një prezencë e NATO-s dhe NATO ja ka në përgjithësi mbrojtje në teritorit të Kosovës në tërsi, pra edhe në veriju në Kosovës, kështu që unë mendoj që aje i logarit të gjitha këto aspekte dhe nuk e ka një guxim të tillë që të ndërmarë një hap dhe të bëj një akt të tillë i cili më pas të do të nëziste edhe konflikte apo luftime mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo thjesht do të ishte një çmenduri e pa kalkulume, kështu që unë nuk besoj që mendësia e tij ka arritur deri në këtë nivel sa të ndërmarr masat të tilla dhe të kryejë një akt të tillë. Përndryshe, bota në përgjithësi perëndimore, ajo euroatlantike, ka qenë e qartë edhe në raport me Serbinë, po edhe në raport me neve, se për disa çështje ajo është e cila merr vendime dhe ajo është e cila ka ndërmorë hapa para prak që eventualisht mos vi deri te një eskalim i çfarë do dhune të përmasa më të mëdha në Kosovë. Ndërsa këto akte tjera terroriste, demonstrata të dhunshme, vrasje individuale, atentate të ndryshme, këto mund të ndodhin dhe mund të jenë si mjet politik në dorë të Vučićit. Prandaj këto nuk duhet përjashtohen. Ndërsa për një invazion të përgjithshëm në Kosovë, Serbia eventualisht do të mund të merë të guxim që të ndërmarë vetëm në rast se bashkësia ndërkombëtare dështon në mbështetjen e Ukrainës dhe fillojnë ofanziva të fuqishme ruse në Ukrainë, të cilat dhon sinjal të qartë që Rusia po fiton në Ukrainë. Atëherë kjo do të atrimëron të Serbinë dhe në këtë moment sigurisht që do të ishte një situatë më e rrezikshme për sigurinë në Ballkan. E qartë. Kolonel, ju falenderoj për analizën tuaj dhe që ishit pjesë e ditarit Kosova në Adysjenen.